Vedea. Zodin Berisha. Takim koordinues për gjitha çështjet më të rëndësishme dhe më madhore, që nga rëndësia e jashtëzakonshme që ka zbardhja e këtij skandali që ka tronditur edhe mediat botërore. Pra e demonstrimit të qartë se si Edi Rama korrupton zyrtarët e lartë të shteteve partnere për t'i përdorur kundër pluralizmit demokratik, kundër demokracisë, kundër shtetit së drejtës, me qëllim instalimin e kleptokracisë në vendin tonë dhe dëbimin e gjithë shqiptarëve të cilët duan një shtet të së drejtës dhe duan të respektohen të drejtat e tyre të cilat shkelen çdo ditë. Do të mendoj të përgjigjni këtij skandali me protesta? Është e qartë se që ne do të ecim në rrugën e protestave dhe pas diskutimeve dhe në rrugën e zgjedhjeve dhe protestat e zgjedhjeve do të japin fund të regjimit korruptuar në çdo qelizë të tij, që është një kërcënim jo vetëm për vendin ton, dhe tashmë rekordet janë tronditse, që nga treguesit e shpopullimit të vendit, që nga fakti që jemi vendi më i korruptuar në kontinent dhe më i polarizuar se çdo vend tjetër, nga fakti që pagat në Shqipëri janë 40% më pak se në vendet e tjera, për arsye se paratë që duhet shkonin për të rritur rrogat dhe pensionet e shqiptarëve shkojnë për të blerë me kënikalët, rosinët e të tjerë, si ai që i keni parë shpesh në për media, të përdoren kundër demokracisë, kundër zgjedhjeve të lira, edhe të mbështesin regjimin më të korruptuar në Europë. Zotëtuar për rënda kur që ditën e njëjtë të organizojë opozita një protest për para parlamentit? Kemi rënda akord për shumë çështje të rëndësishme. Besoj edhe zoti Berisha do të ketë një komunikim me ju më vonë. Mbështesim plotësisht Partinë Demokratike në gjithë kërkesat e saj të drejta dhe legjitime, dhe pas një diskutimi përpjeket për të ekzekutuar pluralizmin politik, absolutisht do të kenë përfundim ekzekutimin e këtij regjimi mafios. Faleminderit.